Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini. Jemi së bashku, sigurisht që Report TV nuk i ka ndërprerë transmetimet e drejtë për drejta, por kemi ndërhyrë dhe her pas here të paktën me njëri tjetrin kemi ndruar postet për sjellje tek ju edhe intervistat, por gjithashtu edhe rezultatet. Unë do doja që në këtë moment të jemi të përqendruar në Tiranë me kolegun Arsen Rusa, jemi tek shkolla 1 Maj. Konsiderohet zonë nxehtë, Arsen, përshëndes. Përshëndetje, Aida, le ta nisim të transmetim drejt për drejt me tre procedime që policia e shtetit ka bërë për gjithçka ndodhi mbrëmje djeshme këtu. Fakt ka qenë komisariati numër 1 i cili ka proceduar tre shtetas me shtyrje Jurgen Mullaji, Orial Dlaçi dhe Avnit Dushku për konfliktin fizik me shtyrje dy përfaqësues vëzhgues të Partisë Demokratike dhe një Partisë Socialiste, teksa krijuan atë incident dhe u deshë edhe ndërhyrja e uniformave blu. Ndërsa gjithçka mbetur pas mbrëm vazhdon normalisht ditën e sotme, janë 6 tavolina të numërimit, të cilat janë duke vazhduar punën e tyre. Për sa i përket KZZ-s 30, janë 87 qendra, ndërkohë janë pa numëruar ende 28 prej tyre. Pjesa më e madhe është numëruar dhe gjithçka po është ende pa numëruar dhe po numërohet aktualisht në tavolinë janë 6 qendra, 22 janë në pritje i përkasin zonës së Farkës. Po ajda. E kuptoj. Çfarë janë këta persona? Dim diçka për sa i përket të shkuar shtyre ose profilit dhe çfarë ndodhi, se duket që atje edhe ritmi është i ngadalt në procesin e numërimit. Çfarë ndodh? Nuk është se janë persona me precedent penal, janë përfshirë në atë konflikt ditën e djeshme pas tensioneve për procedurën apo mënyrën e numërimit, janë përfaqësues të partive politike në rolin e vëzhguesit dhe numëruesit, ndërsa nga ana tjetër ai proces i cili për disa orë ndërpre mbrëmjen e djeshme, tashmë fatmirësisht po vazhdon, por po vazhdon me ritme të cilat kanë edhe lodhjen brenda, kanë edhe mënyrën e raportimit edhe të përmbledhjes së realizimit të tabelave me rezultatin final. Mesa duket edhe këto 28 kuti të mbetura, të paktën do të konsumojnë edhe thuajse pas orës 15 apo 16 të ditës së sotme, por gjithsesi komisioni këtu zonal i administrimit të zgjedhjeve shpreson që gjithçka të mbyllet sot edhe në 28 kuti të mbetura. Dhe ne shpresojmë në fakt, por ideja është çfarë thon rezultatet aty dhe problematika ndoshta duke u ndalur pak edhe tek pavlefshmëritë, tek çfarë është konstatuar se ndoshta do të jetë në një fazë tjetër, po aq sa dim se do të studiohet dhe do të shihet çfarë ka sjell ky proces për numrin e lartë të fletëve të cilat konsiderohen të pavlefshme. Në fakt edhe kjo KZZ si shumë të tjera ka një numër të lartë të fletëve të pavlefshme, deri më tani leximi me spalve ja lën fajin ose shohin si problem mënyrën e vendosjes së të votimit me numra si në pjesën e partive ashtu edhe në pjesën e kandidatëve. Këtu diferenca si thuajse në të gjitha është në favor të Partisë Socialiste, por gjithsesi për të qenë korrekt për sa i përket kësaj qendre, kësaj KZZ dhe nuk e kam informacione plot, ndoshta do ta kem më vonë. Ndërsa këtu në këto momente ndodhen edhe zonja Mimi Kodheli, por edhe zoti Qefalia, të cilët janë pritje të leximit të rezultatit. Nga Partia Demokratike nuk është se shohin ndonjë prej figurave të larta, qoftë kandidat për deputet apo personazhe të tjera, por është një qendër e cila të paktën pritet ta mbarojë deri rreth orës 6 numërimin. Ndërsa në këto momente do të kemi komunikim drejt për drejt me zotin Qefalia, i cili është aktualisht deputet, pretendon të marrë mandatin pasi i 14-ti në listën e 25 prillit ku votua edhe për subjektin politik, por edhe për kandidatin. Zoti Qefalia, si po ju shkojnë këto ditë pas votimit dhe si jeni në këtë KZZ nga 87 qendra? Kjo është KZZ-ja 30. Prirës vërtetës, duke përjashtuar incidentin e mbrëmshëm, gjithçka ka shkuar në normalitet, po vazhdojmë të numërohen kutitë e fundit në të KZZ, dhe gjëja që është evidente, paktën nga ato që ne kemi kaluar të shimë njësit të kësaj KZZ, është një fitore e padiskutueshme me një diferencë të theksuar me Partinë Demokratike. Kemi ende rreth 20 e sa kuti, më zgaboj 27 kuti, për të marrë rezultatin përfundimtar. Do të thënë është në pritshmëritë tona e rezultati që ne kemi pritur. Në fakt folëm pak më parë teksa prisnim sinjalin.
Çfarë bëhet me votat personale? Ju jeni 14 në listën e Partisë Socialiste? Po, unë jam i 14 në listë. Prirës vërtetës nuk është se kam qenë shumë i shqetësuar për të evidentuar votat personale, pasi më shumë e rëndësishme ka qenë vota për partinë, pasi aty është dhe programi i kësaj mazhorance që ju kemi paraqitur qytetarëve. Pastaj do shikohet në një round të dytë, besoj që do jetë shtensionuar dhe situata politike, kur do secili kandidat do shikoj dhe peshën e tij tek elektorati që ka. Po për mua është pak e rëndësishme kjo, domethënë. Zë Çevalia, jeni prej vitesh pjesë e parlamentit, keni pasur një mandat me opozitë përball, keni pasur një mandat me Karrike Bosh përball, pastaj me opozitë zëvendësuar. Tashmë do të keni sërish ndoshta një mandat, po me një opozitë përball dhe një opozitë goxha e fortë, po shkon afër tek 63-64 mandate opozita. Si e lexoni këtë konfigurim të ri politik? Konstatimi juaj është shumë i saktë. Ju jeni gazetar me përvojë dhe e veni në duke një fakt të tillë. Është shumë e vërtetë që roli dhe misioni i opozitës është shumë i rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm jo vetëm për faktin tonë si mazhorancë, por për çdo mazhorancë opozita ka rol vendimtar. Pasi të bësh sot rolin e opozitës është që të sjellësh në vëmendje, të ndivesh në duke të vetat e mazhorancës, dhe fakti që ne kemi provuar këto tre lloje të opozitës që thot juve ka lënë të kuptoj që mazhorancës i bën shumë punë dhe prezenca e opozitës është domosdoshme. Është shumë e vështirë të bësh rolin e mazhorancës kur nuk ke në parlament opozitën, kur i ke Karriket Bosh, apo kur ke një opozitë të cila në disa raste është atakuar dhe nga vetë ato që i kanë prezentuar. Por gjithsesi kjo nuk na takon ne. Kjo i takon rolin dhe misionin që ka opozita, se ne nuk mund të bëjmë dot edhe rolin e mazhorancës dhe rolin e opozitës, apo të japim këshilla për opozitën. Do festoni sot në orën 6? Unë mendoj që ne duhet t'i presim me qetësi. Festa është një moment ndoshta që na sjell edhe neve si njësi që të gëzohemi, por më shumë rëndësishme është që të japim dorën e njëri tjetrit, të vazhdojmë më tej, pasi pas zgjedhjeve, pas të dielës së hënës vin ditët në vazhdim, vjen jeta normale. Është detyra jonë si mazhorancë që të jemi bashkëpunues dhe të trajtojmë qytetarët si të barabartë, pa ndasi, pavarësisht na votuan apo nuk na votuan. Dhe ky është misioni, besoj se sa entuziazmi i fitores, sa entuziazmi i fitores besoj nuk zgjat shumë. Merreni edhe prej vitesh me procese zgjedhore, keni nisur nga dajti, keni prodhuar mandate, keni pasur rezultate të mira të këqija, po këtë herë u përdor dhe teknologjia. Në fakt do donit që edhe në këtë qendër të ishte teknologjia, identifikimi biometrik, votimi elektronik, numërimi elektronik. Fantastike, është një gjë që është shumë e mirë pritur. Do na shtensionon të gjithë. Unë duke pasur dhe zona të cilët janë disi në periferie, kanë pasur shumë vështirë, se bët një pytja dhe për kandidatit, shumë të vështirë për të adresuar votën e tyre. Nëse ne do të bënim këtë, do të letësoheshin edhe politikanët, do letësoheshin edhe stresin, do ishte një gjë normale dhe nuk do zjaste kjo agonia si po vete ke kuti, si po vete e kuti. Ne pam simulanten që u bët e njësia 10, një gjë fantastike, pse jo mos bët në gjithë Shqiprin, pse jo mos bëmi dhe ne si gjithë shtetet të tjera që ta këshim marrë vesh rezultatin dhe të vazhdonim punën ai që ka për të bërë punën në mazhorancës apo ai që ka për të kryer mision në opozitë. Do ishte Çevalia, edhe një detaj në fakt interesant, në këtë KZZ numërohet edhe vota e kryeministrit? Po, vota e kryeministrit, më dje duhet t'ju them që qendra e votimit ku ka votuar kryeministri ka dalë një qendër shumë fituese dhe unë aty rezultatin sa ka marr PS-ja dhe PD-ja ke saktësisht mos gabohem, janë rreth 325 vota për Partinë Socialiste, më dje aty unë isha në qendrën e votimit që isha votuar më shumë si kandidat. Atë pas ka votuar zoti Rama. Po besoj duhet më këtë votuar, se unë jam për vetes është në Tiranë. Unë jam deputeti i zonës, kështu që hallet dhe
problemet me mua do të zgjidhi. Edhe ai vet. Po doja sa kishte marrë ajo qendra e Surrelit, nuk jam eksakt, nuk dua ta jap një shifër pasi kam frikë se gaboj, por është një diferencë e madhe midis nesh edhe Partisë Demokratike dhe në njësinë administrative të Dajtit apo në qendrën e votimit në Surrel ku votoi dhe kryeministri. Mesazhi i fundit për qytetarët pojde, ju dëgjoj. Jo, është interesante, pyetje ku janë votuar. Mesazhi i fundit për qytetarët është t'i kalojmë në këto momente të numërimit, ta përcjellim me qetësi rezultatin, t'i japim dorën njëri tjetrit, fituesi, humsi dhe anasjelltas dhe të vazhdojmë të ecim përpara. Okej, po kundërshtarët ku janë këtu? Kundërshtarët janë shikoj. Zona, jo, zona nuk kemi kundërshtarë, janë numëruar subjektet. Kandidatët. Tashi un jam për pjesën time, nuk është se duhet më marrin mua leje ato që t'jenë këtu apo të mos jenë këtu. Okay. Nga studio kemi një pyetje për sa i përket kësaj zone që ka dhe periferinë, cilat janë zonat që ju keni pasur rezultat më të dobët në krahasim me vitet e shkuara apo nuk keni arritur ato pritshmëritë? Për shembull, është Farka, është Lundra, është janë resortet e vilave luksoze, pasi keni dhe banorë dhe ata? Shikon, ne nuk është se kemi arritur që të bëjmë analizën për se cilën njësi. Do më thënë edhe, ndoshta është pak heret që unë të themë se cila është më shumë, cila është më pak. Por njësit të cilët kanë kaluar, kanë ruajtur, thuajse dhe kanë shtuar goxha rezultat. Për shembull, ne kishim një rezultat spektakular dje në Krab. Kraba nuk është se ka ndonjë numër të madh, po të marri 72% të kësaj njësie është gjë fantastike. Kishim një rezultat shumë të mirë në Zallbastar, një zonë e cila ka filluar të frekuentohet në masë nga qytetarët e Tiranës. Do jetë një rezultat fantastik ky sapo të mbaroj Zallherri. Një rezultat fantastik, pasi atje janë bërë goxha investime dhe vazhdojnë të bëjnë goxha investime të mëdha. Pra, nuk e dini kë keni dobët, po e dini kë keni mirë. Po, ende nuk dua të them asnjë dobët, pasi rezultati është shumë impresionues dhe nuk dua të veçoj asnjë për dobët për momentin. Okej, urime suksese dhe para se të largoheni, aty kemi edhe zonën Kodheli, e cila edhe ajo pret me ankth pasi i duhen shumë vota, po zonja Çevalje, keni një pritshmëri ose një parashikim për ta parë veten në kabinetin e ri? A, vetëm kjo nuk është dëshirat mund të jenë shumë të mëdha, por personi që formon kabinetin është përcaktuar në kushtetutë, është kryeministri. Dhe është qytetari që ju i zgjidhni hallet e që i zgjidhim hallet dhe problemet që i urojmë që këtë mandat të konkretizojmë dhe të vazhdojmë punën e nisur, atë që ne nuk e kemi konsideruar asnjëherë fushat, por vazhdimi i punës, plani veprimit në vazhdim. Okej, urime, faleminderit. Ishte ky komunikimi drejt për drejt me zotin Çevalje Pojda.